të dashur të pranishëm, unë do doja që të bëj një falënderim special, sepse sonte këtu me ne është vajza e generalit Azem Sylla. Në emër të familjes së generalit Gjelanin Gashi, unë i uroj mirëseardhje dhe shpresoj që të kaloj sa më mirë. Tani ne do të vazhdojmë me ansamblet konkuruese. Para jush do të vjen Teuta Durrës, do të thotë është trup e ansamblit Teuta Durrës me president Behar Toska dhe drejtorin e ansamblit udhëhesin artistik Alfred Mataj. Yeah.
vengo te dice le parte mi y toca mi lifia lo vengo te dice le parte mi. Përshëndetje gjithëve. Lulja duara si qmet
dhe prej gjumi kurja me zion e lulja krido lesë me dali dhe prej gjumi kurja me zion me latë shkrido Ju falenderit shumë. Mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Komora. Lavdi dëshmorit Truçikës. Një duhet roketi i lutem. Faleminderit. Shkojmë këtu me akuqe. Aja
Hajde, ko do drugi debelu ja. Musikantët dhe kolegët e mi. Faleminderit. Faleminderit. Një dorë të rokitet për ju një mrekullishme. Faleminderit.